Jo, ich dachte, ja, es ist ein Regisseur an dieser Ziel. Ah, nein, ich dachte, ich stand nicht bei Sede. Și cu stăndăruar ne mângea sa de dinteri și în ga dealeu și în gavuștria și fini își duce e prituri ne șaran. E mine pritie. Locații vărmiți. Afăr, restoranit, univers. Pauză pe precumas. Ce are Paul Dosco? Agran? Am tot mai stai în astea? Stai în trecă, aici. Nu agran? Nu, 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 Jo, valla, hej. Jo, va? Jo, för det är lite starkt i Joa. Ja, det är smilla. Vad är det? Han är sjuk. Ja, han är sjuk. Bra, Vas. Kursen sa det dyrt. Mashallah. Maşallah, maşallah. Ya, emi për fort, Emir. Mensur, për ty. Qësa të ka këpëgjë? Ha? 10 minuta. 10 minuta, bona me nëzire? Lejt, pasë majt në shumë, ja. Bërë që këpima fejsin atë? Ale, ale fejsin, ale, anë një herë. Po dhe, që apo gëtësh? Këvitash dhe. Pretëm, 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 pretëm. Hadë bësë. Me këto me dole problem. Që kësë të revogë dhe të të? Hadë, bismillah. Mashallah.